kritiku vlerë Romën çaj. Deri në momentin ku që ky Vučić ka më dhënë një detyrë. Zgjidhë anën. Se funi fundit kiameti nuk bëhet që shkon Vučići me Rusin. A kritikon? Le shkon. A kritikove de Romën që është pasars i Partis Punës Shqipëris të mberë. Absolutisht, që ashtë e din këto? Ja, unë nuk e di të edin. E kusho Partia Punës, po? Që kusha, unë jam Partia Punës. Që kusha Partia Punës? 75 të filet për e verhozër. Ju, Lilo, dikur. Mila Imzeka, dikur. Po, dikur, me tengjere, me qelca, u mëneshi me tut, me loshin e me largu për Kosovës. Civile u konë, s'ka ku gjithë file. Po dhe që ashtu me mi desh brek para ti, po ngon tash. Kyr, a pëshetin 39 ke menu me hinë lufta? Ja, ja, ti ke menu me qilca e me tengjere, po ju, ju... A, kuptot i qonë existenca civile, Milaj. Po ju, edhe u qykën që ta kanë bo lëpëkëja, keni thot që li këta e në verista. Nuk kanë thonë, kënë jo të gjithë. Jo të gjithë, jo të gjithë. Që s'ka pos elemente, ku është ka ideologike, ka pos, edhe ti jeti shumë mirë. Që kom religi... Elemente super ideologike në verista. Ka po, komori ideologjia me Slirim, e përse që ke po vetë. Fal, e përse s'po bosh real me thot që edhe Sali Berisha i Partis Punës Shqipëris. Po, që kush ka thonë që shonë? E po ti po thu kjo parti u dolë i përpës e kjo një moment, Milajem, që u shput për i tyle. Oke. Këta shën shput as njerë. Intermezzo. E përmeni fatën të poli lidhjen e Demoqin. Me Open Balkan. Praktikisht Demoqës u shput as njëherë për lidhjes enveriste. E ka përhu vetë. Ja, sa e vërtet. Patoshe, deklaru vetë. Me që po flitet për Edi Rama, me që po flitet për Edi Rama. Edhe Edi Rama vodër të armisive. Po, se Zeka përkëton me ngullë, se e ka shumë qef Edi Rama. Kam përshtype që është një vetë me këtu që... Që mu se kinë lidhje direkte? Bësa atë frasë. Patoshe, ta zvita.